Bicikla gjitha dilit, shkoj ka si formullë. Kanë 45 km në orë maksimumin, diçka ekstra bicikl e mirë, e Allahu xhenetu aboft krejtve vllazni. Të gjithë juve cilët morët pjesë me lutjet e juve, me parët e juve, krejtve Allahu ju shpërbleft, se vallahi, edhe unë personalisht jam mësu shumë për këtë dorat qka të japëmi Haxhi Fadilit. Një vla i grupit më ka shkujt pram edhe ka bot dua shumë të madhe për mua. Se tha 3 vjetë e kam ondësh këtë e Allah ju shpërblev që kam me realizu të ondën. A i vla u vazhdimisht të participon projekte dhe tona, po ja që s'ju ka mundësu me realizu këtë projektin vetë, mi jam le biciklën. E tash, ishte gëzu shumë te mase, vallahi, i shkrytin bra. A pasha Allah, në dhunë jam gëzu shumë. Alhamdulillah, e inshallah, me namaz i këndijës, Haxhi Fadilin e këzëmi sot inshallah. Esselamu alaikum. Esselamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O Haxhi Fadil, që këtë biciklete e ki dhurat për i vlazinjëve gjematit, atyre që të dojnë e të njofin, e kanë qef me të letu o thimi ta në për gjamia. Tu e ditë që ki kom të ki me smundje, e ki vështirë, kanë dash që ata me të letu o thimi ta për gjamia, për ngu haxallarët në për desë, për të ngu në kabelit e kuranit, që edhe ata me marë se vape bashkë me ty. Allah ishë për lefta ata, e ty i të ashtë i mërë është net, e da është dhëtë minë dujën ahiret. E këzo është vazhji. A dhe ishë përlev lazni që kanë ndërru që në Ramazan me këtë dhurat, inshallah, e këzon me të mira dhe ata marin se vape në uthpimet e tuja që i bënë. Inshallah, së mushët me në qëkosh në haqë me të qakë. E këzo është, vazhji. A dhe dhe është në të mira. Shkoj atë gjia për të shpijan bicikl të ri, Allah e këzohë në dunja në heret, mashallah të vërë.